Mirë, jemi rikëtuar sërish në programe, mua bashkuet gazetari Kujtim Topuzi nga Report Televizion dhe Shqiptaria.com. Kujtim, mirë mbroma dhe faleminderit që je drejt për drejt në ora e fundit, këtu në ABC News. Mirë mbroma, Emiliano. Kujtim, do të doja që së bashku të shikoni fillimisht faqen e partë të ABC News, inceneratori Tiranës, Veliaj të vijoj plani, e kishin për ta dorëzuar në 2023-in, ndodhi kjo anomali të aplikojnë prap. Kreu i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj në intervistë në Real Story në ABC News, teksa foli për inceneratorin e Tiranës dhe akuzat e vazhdueshme të bëra ndaj tij, theksoi se gjithë qëllimi është për të bërë diçka të mirë. Doja të vijoja më tej me javanews.al, faqja e parë, Apet Saliu Meta Basha janë një racë, Veliaj në bashki gjeta vendimin që do të shpërbleshin kush vrau socialistët në bulevard. Është ky intervista e vetëm pak kohë më parë në emisionin Real Story me kryebashkiakun Erjon Veliaj, me të cilën Java News ka zgjedhur ta faqen e parë. Doja të ndalesh atë tema e pazakont, italiani i humbur prej javësh ra në dashuri me Dua Lipën në Facebook, i dërgoi 5000 euro, por pasi ajo u zhduk. Ju në Shqiptaria.com keni zgjedhur mandati i Xhaçkës, nuk shkon në kushtetuese, Partia Socialiste rrëzon kërkesën e opozitës. Doja të vijoja më tej me koha jon. Zëri Amerikës, mandati i Xhaçkës në kushtetuese, socialistët votojnë sërish kundër. Lexo.al, Saliu i Lirmeta Lul Basha janë i racë, Veliaj në Real Story dhe Lexo.al ka zgjedhur që në faqen e parë të ketë pikërisht intervistën e kryebashkiakut vetëm pak më parë në Real Story. Agjencia Telegrafike Shqiptare ka zgjedhur që faqen e saj të hap me zhvillimet në kuvend, i cili ka miratuar ngritjen e komisionit për dezinformimin, nuk dërgon në kushtetuese mandatin për Xhaçkën. Kujtim, ishin këto disa nga titujt kryesor të medjave online, nuk e di për ty çfarë lajmi ka zënë, ka patur vëmendjen mbrëmjen e sotme në mediat online. Për shembull, kanë qenë padyshim zhvillimet në kuvend, mandati i Olta Xhaçkës, ngritja e komisionit të dezinformimit, por gjithashtu dhe një vëmendje nga mediat ka marrë paraqitja e Fatmira Kryemadhit, nënës Monika Kryemadhit në SPAK. Po, Emiliano, sigurisht zhvillimi kryesor, për mendimin tim, është ai vendimi i Partisë Socialiste për të mos e dërguar mandatin e deputetes Olta Xhaçka në gjykatën kushtetuese. Është zhvillim i rëndësishëm edhe për nga mesazhet që jep. Sigurisht, Partia Socialiste ka vendosur kështu një vendim politik për të mos e respektuar një vendim të gjykatës kushtetuese kështu. Si pas argumenteve të tyre, njëherë ishte trajtuar çështja e Olta Xhaçkës në gjykatë kushtetuese, por në fakt është një vendim që për mendimin tim do duhet të ishte marrë ndryshe. Sigurisht do duhet të ishte dërguar çështja në gjykatë kushtetuese, do duhet gjykata kushtetuese, sepse një vendim, një dërgim në gjykatë nuk do të thoshte automatikisht një vendim fajësie për deputetin Xhaçka. Sigurisht gjykata kushtetuese do ta merrte në shqyrtim çështjen. Kujtim, doja që të tregoja dhe një titull interesant e media e shkruar tema, profecia e Donat Luz, pse janë tërbuar Al Caponet shqiptar. Është ky titulli që hap faqen e parë gazeta Tema. Njëkohësisht sot ka qenë edhe një raport i fundit nga Freedom House, e cila e cilson se grupi i Berishës, pasi ai është përjashtuar, ka tentuar të destabilizoj vendin. Gjithashtu, Freedom House ka vlerësuar edhe punën e SPAK. Nuk e di si e ke parti ti këtë raport. Raporti ishte i rëndësishëm, mesazhet ishin shumë të forta. Raporti Freedom House, përveç faktit që e thoshte qartë që fraksioni i grupit të Berishës në Partinë Demokratike, që në fakt është Partia Demokratike në kuptimin e shumicës së opozitës së PD-s. Pas arrestimit të Berishës, ishte shëndruar me një grup të dhunshëm që kërkonte të destabilizonte vendin.
Por sigurisht edhe mesazhi tjetër që thoshte që Shqipëria do të jetë një demokraci hibride derisa politikanë të tillë që kanë treguar në të kaluarën që kanë probleme me ligjin apo që që kanë pasur në të kaluar probleme me ligjin dhe që nuk e kanë respektuar atë apo që kanë qenë minues të demokracisë, nuk i kanë respektuar procedurat demokratike, do duhet të largohen sepse Shqipëria do të jetë një demokraci hibride derisa ata të ekzistojnë në politikën aktive. Ishte një raport që e mbështeste s'pak, në kuptimin e saj që konsideronte edhe sulmet ndaj s'pak si arsye kryesore e këtij fakti e defekteve në demokracinë aktuale shqiptare në ditët e sotme. Thoshte që sulmet janë rritur, sidomos përmendte rastin e zotit Berisha, nga tetori kur ka nisur procedura për marrjen e masave ndaj tij, apo edhe procedura ndaj ish zëvendës kryeministrit Arben Ametaj. Të dyja këto raste të përmendura në raport qartësisht. Qartë. Kujtim Topuzit falenderoj që ishe këtë mbrëmje me mua në ora e fundit.